Honor. Hajde Ramadan Reka e Arsi Vera, kështu që e du një poezi për mu ekstra, jo të gotë, kështu po të shkurtë e të mirë. Hajde. Me ty, me ty gëzohet çdo njeri. Sa herë që flet, gojet lëshon shërbet. Programin më të bukur ti po na jep. Zemrat po na mbush plot me dashuri. Ky është vlla Viktori, kush don për me ndi. Vëllezër dhe motra, kudo që jetoni, ejani te Radio Klina se vetëm këtu vetën e argëtoni. Ma shumë s'pe zgati. Pasha Zot edhe kishe e prish, po jo e kishe rregullu, po mirë e ke përfundu, mirë e ke fillu. Faleminderit o i madhe. Shumë shumë faleminderit për teje. Me nder qofshi, me nder qofshi. Shumë faleminderit. A deshte a deshte edhe diçka për shtu tash, jashta jashta po poezisë për mua. Po thash se aty që zemrat dridhen e nuk pushojnë, te Radio Klina qetësinë vetë e gjojnë. E kur vlla Viktori neve na argëton, zemra bëhet mal thuaj se fluturon te Radio Klina aty kur po shkon. Bravo, të lumt, të lumt, të lumt, të lumt. Me nder, faleminderit. Dhe me mund ndoshta edhe Antigona ka në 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 poezi se edhe pak do të përfundoj emisionin. Hajde Antigona konata ime. Shumë faleminderit. Sonte pas kësaj poezie dua të shkyçem se edhe veç sonte e kam fjalën, pastaj netëve të tjera do të rri gjatë gjithë kohës. Shumë faleminderit. Mirë po dua të nderoj mbarë Kosovën, mbarë vendet shqiptare kudo që të jam, por meqenëse jam klinase, qytetit tim ja kam kushtuar një poezi. Lumtë. Me nder dhe respekt pa fund për gjithë klinasit, poezia shkon Klinës.